Ja dhët me bo dhe unë një muzikë, nina. Jo, që unë ta që një muzikë, nina. Edhe në zetë, më api. A ka rasë të qitë, ju? Bu. A ka rasë qitë? Plajtë njërë. Pajatë. Kuku, pasharëpë sot të të bo të uja me i të hirë. Pritë se që ta që ndreqë, pritë. Thoj të kojnë ata që një mbushë, hajtë. Po jo me që më një rene një asis vetë në. Asis vetë në. Të që për të që vetë një? Mere kruvje. Ngoni! Që shë mu ka qelë në gjyra njerës për i dilit. Po kryj, po kryj. Puq. Hajde sekundat e fundit, hajde. Go! Upi. Upi. Ori, lalu, faleminderit. Gëtë. Ua, ajo mërë e mirë ati, cëla sekunda, cëla minuta, a të bërë rjeti mirë. Mëzda, ose të të bërë rjeti ty e mirë. Që të shtash për një sekundë dreqet rjeti, se që të loj veç me rjetë dëpë kime ma morë, ndryshe jo. Mije bre. Që fulmë. Veç drinë që ta giga. E, ma ajo që tash. Njerës, për një sekundë këthena. Mansore, një sekundë këthena. Uba, haj. Ma po një dikësht, sa ti ka morë vingësat, hajt kup. Fu, të kup jam, për një loj. Unë ja qova zhive me Luan. Pap. E kjo më thejka, ti mërë vingësat. Alo, banka, ju lutem, mirë numerosi. E që tash që shina? Mirë, ti që shi? A ho mirë që tash rrje etiket në regull gjithë shka? Gjithë shka. Mirë, bos, minuta e 1:35, sa është? Sa është? Jo, dësë është se desa folje ti me kasë në palenje, kënë pëtë vekën vëllë. Që ka folë që diska zhiva, unë e pramë 40.000 shkova i motër. E unë e shkova 45.000. Po unë e ato të vëglëtës për ti një, veç 40.000 që më pëtë athëm. Me X5 për shkuva, unë pa X5 kam shkuva. Jo, është me X5? Po, për shëndit i... Me gëllë të shkëm shku, gërg, haj zemër, shka ka ndu. Në më ndeli me hinja pet, kush me dal me hinja pet, unë apë se? Ja, mirje, te unë e mirje. Jo, mëse stashtë të më bon rjeti mirë, një me mëra njerëzit po e shpërdoj me dhe një herë. I jopë me e gjemë që tashtë. Ska bre lidhje, s'po muaj, na është be më stanim, që që am thonë gjinja, dile hinë se s'po muaj me t'gjupë. Ute. M'kem dhe, kes malësore, s'po bo mu me mujtë e me mbo nervos. U një fëllundi. O, dhe të bapë që nervos, gollë e mo dhe kupë, që me t'bo? U është me kupë, na të vitu me kupë, pëse me kupë? Ku je be të vitu? Po të vitu më jo? I understand you, I understand. Valoj rjeti i ka fojët, pasha zotin rjeti. Ani, ani, se rjeti i ka fojët. Valoj rjeti. Qaf për ti që të loje ke marrë dhe shkove ti mo. Ju që me dina. Hej, a hina me na i kanë? Me kanë e bre? Na i kanë. Me na i kanë. Me kanë. Dali ta shoku shotër ka une. Une se pas në një që i muj me shtiva loj kështu. Ose e di shka,
Pe lujm qëtë luj, luj, të funit edhe thani po shpërnda, mu si ta se shqip mua pe malun, a bën? E pse do më dolfi me je? Po si na lidh nojzë? Po kështu në live, live. Se si na lidh je. Po... A... Në me na i kanë tjosht e ti misëm. Ja be kote që së në sni në rahat. Aha, te pas ke probleme në të kote. Probleme kam. Në gusht të në ku jam së... A, okej, okej. Qa ki be dalë qa pët më nërë? Se më rësë janë Petru, së këtë mitë heqë. Gango, në më ndiri. Pra i gjithë. Nalja për zonën, nalja zonën, që e një të lu. Në katër veta, forcë. Hajde, hajde, like, like. Ta pëtoj njëni me na i kanë, të së pëdanë, okej. Më në kisha hi vish me na jo tja ushtë e të sënë. Po me kanë e vetë tja ushtë që me nëzi po mirë më veshtën. Ej, unë mirë vesh ka lajo, bona në minë, të edhe... Sa, ki ti kana? Zdi. Hedh me mu, ti për që ta pëmë qenë gifta, për më morë me të mire me që ti në lajë. Aj, që jeti. Se roste me orë me t'ju gifta të një me thonë që t'i në më lajpë. Në, unë e preferoj të hishtë. Eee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 e
këtu sami. Qërëve që më thaj ka i këm kalu, moti, kur një omë në TikTok ti si e o dreq? Kur jetë në TikTok ti? Po e zemër ti në TikTok je sigur t'pin karantin. Une e përdori TikTokin kur e ka pos e emni musicali. Nuk e ka pos ke musicali, heq. A lidh mu une ti me më bloku TikTokin sante? Po lidhëm. Po... Hajde, veti njërës që pëtëtojnë. E blokon? Nuk është bërë. Qëre, muzical për këllë ju kanë, tani ka dollë kë. Tani masa nejna... Po të gëmë e vlogë, gëmë. Nuk u bërë. U konë muzical për këllë ju, e ka qitë edhe tani TikTokin. E kanë po që s'po ecë muzical për këllë ju, e kanë pëshinë ato krejtë e kanë lo TikTokin. Në këto e keni të garantume. E nuk u bo muzical për këllë i TikTok. Dhe malësore, 4 vjetë këm punu me rjetë, me sene i këm këshirë, kush e qishit. Pas ke punu me rjetë, për pas ke punu me kropëza. Me vlo, teme, vlo vjan e është ta? Që dhe vlo? Ja këtu për fulli. Neti, faleminderit.